22 vjet më parë në lokalet e UDB sërbe në Ferizaj, me torturë është mbytur heroi Kosovës, komandanti i parë i gujërisë OÇK-s për zonën e Ferizajt, generali Recep Bislimi. Me këtë rast në varrezat e dëshmorëve, familjar bashkë luftëtarë qytetar kanë bërë homazhe dhe janë përkullur para veprës sublime të dëshmorit. Siç dihet, Recep Bislimi ka qenë veprimtar i Këshillit për mbrojtjen e të drejtave të njerëzit, por edhe luftëtari i OÇK-s, ai së bashku me tre shok, ka qenë edhe ideator dhe kryerës i aksionit të parë ushtarak ndaj punktit famkeq sërb në Gurrës. Shokët e tij kanë folur me pietet për të, duke thënë se tek ai kanë gjetur guximin dhe mençurinë e një strategu të luftës. Këtë ato planet që kemi bërë me Rexhën, Rexha kon ai që ka marrë vendimmarrja e tij na kryesisht ka qenë. Sa i ka qenë njëherë edhe komandant i Gojelidës deri momentin e Erobnis. Ka qenë një ditë shumë e rëndë, tepër e rëndë, kur u njoftuam se Rexhën e kishin mbytur me torturë në burgun e Prishtinës dhe ne kemë marrë pjesë dhe kemë organizuar varrimin e herojt të në kombëtar Recep Bislimi, kam parë trupin e ti, ka qenë i torturuar shumë në format më të ndryshme, ka qenë i djegur, ka qenë dhe më thonë në format më të ndryshme edhe i torturuar, dhe më thonë trupin e ti ka qenë gjithmonë dhe më thonë i mavijosur dhe atë ditë zatvarimet ka marrë pjesë edhe një numër i madhë qëtëtarve, edhe pse ka qenë ko luftë gjendje po thuj se jashtë zakonshme, po dhe më thonë Rexha ka qenë një njeri cili për ato tortura që i në bo, sigurisht që edhe ai nuk ka dhirë që të japë asgjë inspektorve sërbë për të cilat i ka bërë. Aksionin në Gurrës bëri që të dridhën themelët e makinerisë sërbe në Ferizaj. Kjo makineri pas këtij aksioni asnjëherë nuk u ndje e sigurt. Rexha me kohë kishte kuptuar se pa luftë armatosur, liria do të ishte nocion absurd. Ta përshkruaj momentin e sulmit pas blokit fam keq në Gurrës në vitin 1997 në shtator, mund ta përshkruaj në mënyrë thjesht, ishte me urdhën e shtabit përgjithshëm. Kemi vendosur që të bëhet një sulm. Sulmi ka qenë i dedikuar në dy pika. Ose ka qenë e dashur të sulmohet stacioni policor në fshatin në Redhime, ose pas bloku fam keq në Gërlizë. Për shkak stotës të thershme, edhe për shkak familjeve që kanë qëndruar dhe kanë jetu familje shqiptare pra stacionit në Redhime, e kemi vota që në qëse bëhet një sulm, mund të ketë pasur edhe në mos civili. Edhe për atë punë, kryesisht Rexha ka vendosur që sulmi të kryhet në fshatin Gurrës. Edhe aksioni i tyre gjithsesi ne kam bashkangjitur edhe Ferhat Shola nga Vuçoku i Dërnicës dhe Idris Hajdori nga Dobërshetësi i Dërnosit. Për arsye të ndalon një fafrëmzimi dhe një fandjeve dhe një fafuqie që aksioni të jetë ma i mbonshëm edhe ma efikasitet. Me Rexhën si hero i kombit njime që nga viti 1984 dhe që nga ajo kohë me Rexhën jemi shoqëruar edhe në aktivitetet të ndryshme. Rexha ka qenë një njëri i cili ka pas një qëndrim shumë burëror, i cili ka pas një vërtet të lartë njerëzor dhe mbi të gjitha ka qenë njëri kombëtar dhe aty ku ka vendosur për marë pjesë në vendime në aksione, Rexha edhe ka kryer atë punë, atë aktivitet. Të më thonë, Rexha është një ndër personat i cili ka qenë po thuaj se vendimtar në shumë çështje për të cilat i ka kryer në komunën e Ferizajt dhe më gjerë. Bashkëluftëtarët e Rexhës nuk janë të kënaqur me veprimet institucionale kashik kësaj figure dhe veprës së tij. Shprehen se një memorial i nisur në Gurrës ka mbetur i papërfunduar. Jo, fatkesisht, mas 22 vite, shok të idolit, ndërka përpënisa nga vetë vetja, jo, mas 22 vite është undërtua e jeta ma shumë e politikës edhe interesave personale. Me një faforme e kanë harru këtu, vetëm në përpërveturët që flitet paka shumë, shkele shko, nëse flasme edhe për sulmin që e përmend ma herë sulmin pas blokit Gërlicës, politikat e tu në lokale e kanë shujt, vetëm para një vite, do më dhe as nuk u festua, s'ka posa as homozhët e varezit. Une kam qenë vetëm, veti dyti homozhët kam bo me do më dhe vitit kalun. S'ka posa as një organizim. Se edhe ashtu ka qenë edhe gurë themeli, mu punu në dishka atje, nuk u punu as gjonë. Të në qështet politika, pa të zhjutë më marrë me ta. Rexha Bislimi prehet në varrezat e dëshmorve, amanetin e tij po e bartin shokët, por edhe familjarët, vepra tij të kujtohet gjatë ndërbreza.